Mes Ekuadorit dhe Meksikës ka filluar një përplasje e fort diplomatike, pasi forcat speciale ekuadoriane mësyn ambasadën meksikane në Quito, duke arrestuar ish zëvendës presidentin e vendit Jorge Glass, i dënuar nga gjukata dyher për korupcion. Ngjarja e paprecedent detyroi Meksikën të pezulloj marrëdhëniet diplomatike dypalshe, ndërsa Ekuadori dëvoi ambasadorin meksikan. Ish zëvendës presidenti ekuadorian kërkoi azil politik në ambasadën meksikane në dhjetor, një kërkesë që Meksika e pranoi të premten me gjithë apeleve nga Ekuadori zyrtar për dorëzimin e të arrestuarit. Ekuadori pretendon se oferta e Meksikës për azil ishte e falishme. Në një deklarat, presidenca e Ekuadorit akuzoi Meksikën se ka abuzuar me imunitetet dhe privilegjet e dhëna për misionin diplomatik që strehoi ish-zëvendës presidentin. Arrestimi kulmoi një javë të përshkallëzimit të tensioneve midis Meksikës dhe Ekuadorit, i cili të njëjtën shpalli ambasadorin e Meksikës në Quito, persona non grata. Ndërsa Meksika ka tërhequr tashmë të gjithë trupin diplomatik nga Ekuadori, duke pezulluar të gjitha shërbimet, përfshirë ato konsulore. Gjithsesi, presidenti meksikan deklaroi se nuk do të dëboj ambasadorin ekuadorian nga vendi.